Donald Veshaj, konkurrenti i këtij edicioni të Big Brother VIP, na ka treguar të gjithëve se është tepër i lidhur me familjen e tij. Ai ka shkuar një bluz, Mario edhe 100 vjeç të dua, edhe më pas e ka veshur, për nuk e la me kaq. Së bashku me konkurentët e tjerë, ata i kanë kënduar Marios këngën e ditëlindjes, Surprise, e cila me siguri i ka pëlqyer shumë vëllait të tij. Më herët, edhe vëllai i tij Binjak Romeo e surprizoi Donaldin brenda në shtëpi. Ky i fundit është faqur me parashut mbi shtëpi, teksa ka thirrur disa herë emrin e të vëllait, Donald